Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi rikthyer sërish në aktualitet ku do të ndalemi ditën e sotme tek Palestina, ku rreth 75% e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara nga 193 që janë gjithsej e kanë njohur tashmë pra Palestinën si shtet dhe në OKB Palestina ka statusin e shtetit vëzhgues të përhershëm që i jep këtu pra të drejtën për të marrë pjesë në punimet e organizatës, por jo të drejtë vote. Dhe nga ana tjetër në pjesën e dytë do ndalemi tek kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti, i cili ka pranuar se qeveria e tij në detyrë ka disa dallime në qëndrime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deklaratë kjo e ardhur mbas vendimit të Uashingtonit sa i përket dialogut strategjik mes SHBA-së dhe Kosovës. Ndjekim insertin e parë dhe rikthehemi. Rreth 75% e vendeve anëtare të Kombeve të Bashkuara, nga 193 që janë gjithsej, e kanë njohur tashmë Palestinën si shtet. Në OKB Palestina, transmeton BBC, ka statusin e shtetit vëzhgues të përhershëm, që i jep të drejtë për të marrë pjesë në punimet e organizatës, por jo të drejtë vote. Me njohje nga Mbretëria e Bashkuar, Australia dhe Kanadaja, Palestina pritet që të marrë njohje edhe nga Franca, Belgjika, Malta. SHBA-ja do mbetet i vetmi anëtar i përhershëm që nuk e njeh. Prej vitesh qeveritë britanike kanë theksuar se njohja e Palestinës do të ndodhë si pjesë e një procesi paqe në bashkërendim me aleatët dhe në momentin me ndikimin më të madh. Por situata e rënduar në Gaza, uria masive dhe zhgënjimi i opinionit publik perëndimor kanë sjellë një ndryshim të qasjes. Disa vende po vendosin kushte për njohje. Kanadaja, për shembull, kërkon që Autoriteti Palestinez të angazhohet për reforma, të mbajë zgjedhjet në vitin 2026 dhe të çmilitarizojë shtetin e ardhshëm. SHBA-të janë shprehur qartë kundër njohjes së shtetit të Palestinës, duke theksuar se kjo do përforconte Hamasin dhe do nxiste një reagim të ashpër nga Izraeli, përfshirë aneksimin e mëtejshëm të territoreve palestineze. Kryeministri izraelit Netanyahu ka reaguar ashpër ndaj vendimit të Britanisë së Madhe, Kanadasë dhe Australisë për të njohur zyrtarisht shtetin e Palestinës. Kreu i qeverisë e ka cilësuar këtë hap si një rrezik për ekzistencën e Izraelit dhe një shpërblim absurd për terrorizmin. Ai ka paralajmëruar gjithashtu se Izraeli do të luftojë shtetit hebre. Mirë, kemi ndjekur insertin dhe sot për të diskutuar mbi këto zhvillime dhe të tjera kam të ftuar zotin Nexhat Aziri. Zoti Aziri, ju përshëndes, faleminderit që jeni me mua. Përshëndetje për ju dhe teleshikuesit tuaj. Ju falenderoj zoti Aziri për ta nisur me insertin që sapo dëgjuam së bashku sa i përket njohjes së Palestinës. Pyetja ime e parë është a është vërtet realisht e drejtë të ndalohet njohja e një shteti, pra ashtu si e thashë edhe në fillim ku 75% e botës botës tashmë e kanë bërë këtë. Për mu qëndron pak sa një çështje paradoksale derisa po vazhdon lufta në Palestinë dhe plani i Izraelit për ta aneksuar Gazën, njohja nga këto shtetet që i përmendim, qoftë nga Britania e Madhe dhe shtetet të tjera apo 75 shtete anëtare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, duket paksa hipokrizi këtu e Perëndimit apo bashkësisë ndërkombëtare në përgjithësi, pasi që Izraeli po vazhdon ofenzivat e tij ndaj kryesisht ndaj civilëve me synimin e qartë dhe me planin që është shpalosur edhe nga kryeministri izraelit Netanyahu për aneksimin e tërë rajonit të Gazës. Atëherë nëse Izraeli anekson gjithë këtë territor, pra gjysmen e asaj çfarë ka mbetur nga Palestina, atëherë shtrohet pyetja ç'kuptim do të ketë këto njohje që vijnë për Palestinën. Megjithatë, në një aspekt tjetër, kur dalim për ta shikuar, ndoshta mund të jetë edhe një presion ndaj Tel Avivit apo Jerusalemit zyrtar tashmë, që për të ndalë ofensivën e tij në Gaza dhe për t'i dhënë një shans të re procesit paqësor mes dy popujve, pra atij palestinez dhe izraelit, që dikun zgjat plot 6 dekada që nga viti 1967. Është Zoti Aziri, nga ana tjetër, a ka justifikime dhe frika po i shuajnë thonjza pra e Benjamin Netanyahut se kjo është një rrezik për Izraelin? Nuk besoj që mund të jetë një. Një justifikim i arsyeshëm pasi që gjithë këto vite të luftës palestinezo-izraelite nuk kemi parë asnjëherë një dominancë të palës palestineze përpos asaj izraelite. Andaj kjo nuk mund të jetë edhe një pengesë që ky rajon të shkojë drejt paqes dhe të vijë sikur të vijë në pah plani që përkrahet nga shumica e bashkësisë ndërkombëtare ai i zgjidhjes së problemit me dy shtete. E qartë, zoti Haziri, a nuk po e forcon tashmë, po them, refuzimi i Perëndimit Hamasin edhe ekstremistët nga ana tjetër, duke dëshpëruar kështu të gjithë popullsinë palestineze? Ajo që bashkësia ndërkombëtare në raport me Hamasin është e qartë, Pra, e konsideron si një organizatë terroriste, nuk asnjëherë Izraeli nuk është dënuar apo nuk është nuk është i thënë mu deklaruar thjesht se nuk duhet ta luftojë Hamasin. Mirëpo, Izrael, planet e izraelite kanë shkuar, kanë shkuar përtej eliminimit të organizatës terroriste Hamas, e cila financohet dhe nga Irani dhe mbështet ka mbështetje të madhe nga Irani qoftë në logjistikë, qoftë në financime, qoftë në armatim. Mhm. Megjithatë, këtu sigurisht shihet qartë se Izraeli ka kaluar ato caqet e lejuara apo caqet normale të luftimit të një organizate terrorizme, kur ka vendosur që të ecë me planin e saj për aneksimin e Gazës. Mhm. E qartë, zoti Haziri, sa të realizueshme janë kushtet që vendos Kanadaja, reforma pra zgjedhje dhe çmilitarizim sa i përket një lufte si kjo? Është mjaft Tuj e pas parasysh historikun e këtij konflikti, mhm. duke pas parasysh divergjencat e mëdha mes Hamasit dhe asaj që quhet Organizata për Çlirimin e Palestinës, e cila në fakt kontrollon vetëm bregun perëndimor, mhm. pra jo dhe Gazën, Gaza është nën pushtetin apo nën nëse mund të themi nën qeverisjen e Hamasit, e kështu që është bukur problematike, bukur sfiduese për vetë autoritetin palestinez që të vendos një lloj sistemi normal të demokracisë në atë rajon, qoftë me organizimin e zgjedhjeve, por qoftë edhe me fillimin e reformave, duke i pasur parasysh këto divergjencat e mëdha që janë mes dy organizatave apo dy rajoneve, bregut perëndimor dhe vetë Gazës, ku bregun perëndimor qeveris autoriteti palestinez, ndërsa në Gaza është si pushtet është Hamasi. Dhe kur kemi parasysh divergjencat e gjata historike mes këtyre dy organizatave, është shumë shumë vështirë që të flitet për ndonjë reformë, mhm. siç janë kushtet e Kanadas apo edhe bashkësisë ndërkombëtare, për të vendosur një stabilitet dhe një farë forme të një qeverisje apo një rendi demokratik në territorin e Gazës, mhm. sidomos në territorin e Gazës. Në të kundërt, zoti Haziri, a ekziston vërtet rreziku pra që qëndrimi kundër njohjes ta izolojë Izraelin në arenën ndërkombëtare? Nuk pres që Izraeli të izolohet në arenën ndërkombëtare mhm. për shkak të fuqisë së madhe qoftë diplomatike, qoftë ushtarake, pasandej përkrahja që ka nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por edhe këto shtetet që e kanë njohur Palestinën, siç ishte Britania e Madhe dhe shtetet të tjera, nuk Nuk pres që të bëjnë aq presion të madh sa që Izraeli të izolohet në aspektin në arenën ndërkombëtare apo të përjashtohet nga organizata ndërkombëtare ku ky shtet është anëtar. Pra, vetë njohja mendoj se ka ardhur si një rezultat më i butë për për vetë Izraelin dhe qeverinë e Netanyahut, qeveri kjo e cila po ashtu në Izrael kundërshtohet me mjaft protesta edhe për shkak të zgjatjes së luftës në Gaza, por edhe për afera të mëdha korruptive. Që kanë goditur qeverinë e Netanyahut. Mhm. E qartë, Aziri, për të kaluar pak edhe tek Rusia edhe Ukraina. Presidenti i Ukrainës, Volodymyr Zelensky, pas tensioneve, sipas tij pra që janë krijuar mes anëtarëve lindorë të NATO-s dhe Kremlinit, ka thënë ai po rriten, ka kërkuar që të shtohen edhe masa shtesë, pra duke drejtuar kështu Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Rusisë. A mendoni se është pikërisht tani koha që këto masa shtesë Dhe këto sanksione të vendosen tani ndaj shtetit rus? Kjo është në vazhdën e gjithë ngjarjeve që zhvillohet, që zhvillohet në raport Rusi dhe Ukrainë, natyrisht që pas refuzimit të ofertave nga presidenti Trump që ju bëri Kremlini, atëherë pres që sanksionet qoftë nga Bashkimi Evropian, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të fillojnë duke u sforcuar ndaj Kremlinit zyrtar. Megjithatë, Rusia ka filluar që përgjigjet ndaj këtyre sanksioneve edhe me provokime të ndryshme duke shkelur edhe zonat e tjera të shteteve anëtare të NATO-s dhe me këtë ka qëllimin që të testojë një farë lloj uniteti brenda vetë NATO-s dhe brenda vetë Perëndimit. Kështu që në ditët e ardhshme Perëndimi, kur flas për Perëndimin, flas për Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pres që t'i sforcojnë sanksionet ndaj Rusisë dhe kjo do të ishte një lajm i mirë edhe për vetë Zelenskin, pasi që do të mund t'i krijonte një mbështetje qoftë në terren, në beteja me ushtrinë ruse, por edhe një moral të ngritur tek populli ukrainas. E qartë, zoti Aziri, të mos harrojmë këtu se kemi pasur një paketë pra 18 të sanksioneve nga ana e Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Mendoni se një paketë e 19 do të kishte vërtet ndikim real? Besoj që edhe paketa e 18, mhm. edhe ajo e 19 ka ndikimet e tyre reale, po mos të ishin disa shtete brenda Bashkimit Evropian që po vazhdojnë tregtinë me Rusinë, sidomos në drejtim të blerjes së gazit. Ne kemi edhe paralajmërimin e presidentit kryeministrit hungarez zotit Orban se ai do të vazhdojë për blerjen e gazit rus. Pastaj kemi po ashtu deklaratat e presidentit sllovak Fico se Sllovakia nuk do të ndalojë tregtinë, sidomos blerjen e gazit nga Rusia, dhe këto janë të, të çara që shkaktojnë mjaft probleme, pasi që Rusia mund të përdorë këto dy shtete për të transport mhm. për të bërë shitjen e gazit të saj edhe për shtetet e tjera nën paketimin qoftë për Hungarinë apo qoftë për Sllovakinë. Pra janë këto çarat që janë duke damtu Bashkimin Evropian sa i përket instrumentit të saj të sanksioneve ndaj Rusisë dhe një farë forme po e trimrojnë edhe vetë Moskën zyrtare që të vazhdojë luftën në Ukrainë, por edhe të vazhdojë atë politikën provokuese dhe agresive edhe ndaj Bashkimit Evropian. E qartë. Mirë, zoti Aziri, pyetja e fundit për ta mbyllur pjesën e parë. A mund të shihet vërtet zhgënjimi i presidentit të SHBA-së Donald Trump, i cili ka deklaruar disa herë se është i zhgënjyer nga presidenti rus Vladimir Putin dhe kjo të sjellë një mundësi pra që Uashingtoni të rreshtohet më afër me mbështetjen ndaj Kievit? Kjo është, do të thoja, edhe një shpresë për vetë Kievin zyrtar. Mhm. Nëse presidenti Trump vendos që tashmë deklaratat e tij në publik t'i kthejë edhe në veprime, atëherë ne mund të presim një shtetet me një Amerikë apo një administratë të presidentit Trump shumë më të angazhuar në krah të Ukrainës dhe kjo do të përcillet qoftë me ndihma ushtarake, qoftë edhe me sanksione të tjera. ndaj Moskës, e kështu që përbën një momentum të ri për vetë Ukrainën, por edhe për zhvillimin e luftës në raport me Rusinë, ku mund të kemi rezultati i terrenit mund të jetë shumë shpejt në favor të Ukrainës, pasi që Ukraina mund të marrë mjaft armatim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndihma financiare që po ashtu janë të nevojshme për Kievin zyrtar, edhe pse flitet atje për një korrupsion mjaft të madh brenda qeverisë të zotit Zelenski, por edhe mrena vetë asaj që quhet strategji ushtarake mbrojtëse e Ukrainës. Megjithatë, Pres që presidenti Trump nga fjalët tashmë të kalojë në vepra, pasi që përgjigja e Moskës ndaj ofertës së tij për të sjellë paqe në Ukrainë tashmë është negative. E qartë. Mirë, zoti Aziri, për të kaluar tek Kosova, sa i përket vendimit të SHBA-së, pra për ndërprerjen e dialogut strategjik, pra SHBA-Kosovë, si e keni parë këtë pezullim Dhe cilat do të jenë ndërkaq edhe pasojat që do të sjelli dhe nga ana tjetër si e keni parë deklaratën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti sa i përket këtij vendimi? Vendimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta pezulluar dialogun strategjik me Kosovën vije në një situatë jo fort të lehtë për Kosovën duke pas parasysh edhe krizën politike dhe institucionale që tashmë po vazhdon që nga përfundimi i zgjedhjeve parlamentare të 9 shkurtit, është një goditje e rëndë për vetë Kosovën, për vetë qeverinë e Kosovës dhe për vetë procesin e do të thoja të njohjes, vazhdimit të njohjes së Kosovës dhe forcimit të subjektivitetit të saj ndërkombëtar. Kjo ndërprerje e këtij dialogu nënkupton se Shtetet e Bashkuara të Amerikës më nuk do ta ndihmojnë Kosovën në sigurimin e njohjeve të reja, në anëtarësime në organizata ndërkombëtare, po ashtu kjo ndërprerje përfshin edhe ndalesën e fondeve, qofshin ato fonde për të avancuar forcën e sigurisë së Kosovës, mhm. qofshin ato fonde për të avancuar segmentin apo sferën e arsimit dhe zhvillimin ekonomik. Pra është një dëm që bëhet në shumë në shumë sfera, në shumë anë. Dhe përgjigja e kryeministrit në detyrë ndaj këtij hapi të ndërmarrë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një e papranueshme, pasi që sillet si dikush mospërfillës ndaj një procesi të ndërprerë që ka karakterizuar raportet Kosovë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo do t'i ketë, siç thashë më parë, pasojat e veta edhe ekonomike, edhe politike, edhe të diplomacisë, por edhe në rrafshin e sigurisë. Zoti Aziri, a shihet si një mesazh kritik ndaj kryeministrit aktual pra të Kosovës, Albin Kurti, ku ambasada amerikane deklaron se ne kërkojmë një partner i cili pra shmang veprimet destabilizuese? Gjatë gjithë qeverisjes së tij, zoti Kurti është karakterizuar me një kokëfortësi të tij dhe një mosgatishmëri të tij për t'u koordinuar e bashkëpunuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si aleatin tonë kryesor strategjik që kemi. Mhm. Dhe veprimet e tij kundër këshillave të administratës amerikane kundër sugjerimeve të tyre kanë qenë gjatë gjithë mandatit të tij qeverisës që po i bën tani 5 vjet. Dhe tani është sikur është mbushur kjo kupa. Mhm. Dhe ky reagim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk ka ardhur aty për aty. Mirëpo, është mbushur kupa gjatë gjithë, gjatë gjithë qeverisjes së zotit Kurti, me kokëfortësinë e tij, me mospranimin e tij për t'u dakorduar dhe bashkëpunuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos me veprimet e ndërmarra në veriun e vendit. Kjo ka bërë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës më në fund edhe t'ia tregojnë zotit Kurti derën, duke treguar se atyre tashmë ju duhet një partner mhm. tjetër, ju duhet një partner tjetër, mhm. Është të vazhduar bashkëpunimin me Kosovën. Ata zakonisht deklarojnë se nuk Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të mbështesin popullin e Kosovës, por jo edhe qeverinë aktuale. Edhe një Grisela që besoj do të duhet të ishte interesante edhe për shikuesit e televizionit, kur flasim për raportet e Albin Kurtit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zoti Kurti ideologjikisht është një majtist ekstrem që është kundër kapitalizmit. Dhe të jesh kundër kapitalizmit, kjo të nënkupton se s'mund të jesh edhe pro-amerikan. Dhe fryma anti-amerikane që sot ne hasim në Kosovë, them kur ka dalur komunikata nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ne kemi pasur në rrjetet sociale sulme të papara për të ngarkuarën amerikane në ambasadën e Amerikës në Prishtinë këtu, dhe kjo tregon se kjo frymë anti-amerikane është ndërtuar plot 20 vjet dhe çdo vërejtje, çdo që ka ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besimtarët nëse mund ta quaj kështu, të Albin Kurtit janë munduar ta paraqesin si një triumf të Albin Kurtit, gjoja se ky nuk i përkulet as Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe këto gjana sigurisht janë parë, janë dëgjuar edhe nga ambasadat dhe shërbimet e tjera të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Prishtinë dhe po them nuk është diçka që ka ndodhur rastësisht. Ky vendim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka ndodhur si rezultat që zoti Kurti e ka mbushur kupën që thuhet për mos koordinim e mos bashkëpunim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe mos dëgjimin e sugjerimeve të tyre, sidomos që që kanë pasur të bëjnë me veprim me disa veprime në veri të Kosovës. E qartë. Mirë. Zoti Aziri, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Faleminderit juve. Faleminderit shumë kënaqësi. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të këtij emisioni, bashkë do të shihemi sërish nesër, deri atëherë mirupafshim. Thank you.